Policia rrugore zhvilloi sot kontrole intensive për ndërshkimin e përdoruesve të automjeteve që shkaktojnë dotje të ajrit në rrugë, por dhe nga ana tjetër dhe drejtuesit e mjeteve që bëhen shkak për aksidente. Në vim të masave ndajnë dotje së mjedisit, shërbimit e policisë rrugore Durrës kanë zhvilluar kontrole intensive, kontrole që kanë pasur si objekt parandalimin e aksidenteve rrugore, si dhe parandalimin e ndotjes së mjedisit gjithashtu. Gjatë kontroleve janë konstatuar 19 automjete të cilat gjatë qarkullimit shkaktojnë tymra në ambiente duke ndotur mjedisin. Ndaj drejtuesve të këtyre automjeteve janë vendosur masa administrative. Kjo masë është shoqëruar në të shumtën e rasteve gjithashtu dhe me të rreqen e lejeve të qarkullimit ndaj drejtuesve të rregullave të qarkullimit në rrugë. Gjithashtu, këto automjete duhet të kryen kontrole teknike jashtë rale pranë drejtorisë rajonale të transportit rrugor në Durrës. Po në vim të këtyre kontroleve i janë konstatuar dhe ndërshkuar 12 mjete të tonazhit të rëndë që kanë shkelur orarin e lëvizjes në qytet. Drejtuesit e këtyre automjeteve i janë ndërshkuar me masa administrative gjobë sipas ligjit.